Ky serial mundsohet nga Bye bye, mamit! Shihemi së shpejti! Edhe nga, bënu që ke mirë në kopsht, okej? O, avrat, besot më ki kall kejt me këta fjok të kuqesh. Kejt tjetër më dukesh. Tjetër? Apo kejt qep tjetër ti po? Nuk, nuk e pata unë e për e shumë. E kam lafin më duke shumë... Ma merë, që të suana pak se më lëshuana shumë. Shumë merë. Unë atë bëna i merën une? U bëna i merë dhe ti, shko që e që i kënë këpsh dhe mra jam, edhe në tre, shko në merë, okej? Më sarë, a ma ka qëkoj shëtash, paguje rrymën se për 2 euro ta këfuksin këto. Po, s'kom rogë, be une me gjitha pa gjuj. O, mjero. Ha? Kuj e qëani be? O, gjitha. Këtë princeshen? O, luqka haqjis. Në këpsh pa e qojmë? Si këpsh? Papa. Në qërdhe. Shemi në qërë dhe qërë një calësën? Në qërë dhe be, Haji Baba. E di gjo është qërë dhe qërë dhe u ku e qësh për dit, gjëtë dit të në traje, në tre a shkojnë e merë pra. E, te unë kalëcësën, unë e di gjo qërë dhe. E në mshile qëtë gojën. Ha? Okej. Shemi, Liza qësh calësën qërë dhe këtë kuatë, calësat të të mujë. Po, një baba, ja gjishë nëse me u socializu. Socializu? Po. Beni mere calësën fetë më rënda. Beni mere qikën edhe qojën qërda. Abdurahim, mere calësën fetë më rënda e në nuk një pikë tre pika. Ben, 2 sekunda e ke me që qikën në kopshtë. Unë nënë më katil e në më gjahil se te nuk këm pa. Ta marë është caucën, te të mujsh, lirek i vogël, një ka qajtë, ta qësh në qërë dhe tre me 40 caula, me 50 caula, te lafshe, pa lafshe, kujdi gjion, unë nuk pas këm pa. Tu konë tre granë shpejmi, tre granë gji, ja rabi, o zotë, va qëllësh atu tre varët, unë me qëtërdoar va qëllësh. E në qëllat e ka, pisë sotit i që, asë një semë si kërko haqjisë. Am shëllë kjo istëry me smijen e taj. E ne, hajde për të maherë, ja zëk të koftë. Qashtu, qika jeme, mos ju në nështroka të nërëve. A unë në regullë që kjo punë gjindodhëm për Mejke Anton? Qa me thonë Mejke Anton në Boba Jagjis? Unë e zdi qka me thonë. Une jam në mes dy zjarëmave, baba jaqis. Ti knena, zjarëm shumë i madhë, ta burri grove anina, zjarëm i pandajshëm. Ta shkone të qka? Qysh, unë e vlojëm të jetu si ata programirat, a ke pa qysh jetojnë ata programirat? Ju folë, sot dush, folë ju, ata së ta këthejnë përgjigjen, si në të kështë. U me kjenë tonë, a ki respekte për mu? E respekt maksimal për babën e haqjis. Aha. Atëherë kështa. A ka mundësaj të me kjenë tonë, qësaj të cotës tënde, ti thosh, më e qoje atë mbesën të me dvogël gjerde. A? Si këto tre grajën shpaj me kjenë tonë. Ato du të qëllojnë. Pse që kujë të cotës në qerde? Qëka të sendë kërkon baba haqjis, me i kjenë tonë tjasasin që këtë po. Po, muj me bu, veç nuk e di ambesojt. Qëllo me kjenë tonë. Qëka të gjo, baba haqjis kërkon pitoj të bësh? Une, poj pe baba haqjis, po, veç kalëzëm qysh, adin kalëzëm, nuk din qysh, Antoni, kalëzëm pak. E, që qëtaj të kalëzëm, toj baba haqjis. Dhe halakatësh, dhe nërvozohësh,
dhe preshesh kajt ka kraja, men të preshesh kajt më kesh i qa dhe mende, e në ma fund dhe thish dhe një bardak, dhe një filxan, dhe një se, a kupton? Po, unë qartna, be baba, ja gjithë kitë qartna, po, po nuk më besojnë se kërës jëmë qartë. Që këtë gjabë kërkon baba gjithë, ta bëshme, në kërkova dhe një se, në kërkova një milion dolar, unë ta... U kry. Ha? U kry, u kry. A që këtë do ta bësh? Ha! Që e hartëm? Që kemi... Qëtash, a? Qëtash me njerë, me njerë... Qëtash mu qartë, me njerë, me njerë... Ku, ku, në, në, Qika e më? Marta. Qika e majtë e shtu minë njerë? Tu të një, më babë, fëllë, qka ki? Ma poshtë. Që tu pa thë minë njerë ku me fëllë, të qka me ty? Shpejt u lëtë që tu. Shumë po kesh pa nevoj. Ani që më faj. Kone ke vetë që i ke lyflë këte kuqe? Kone duna me vetë për mi lyflë këte mija. Qush po menon të petë kaftës në kuqe pa e vetë babën, a? E pëse duna me vetë babën për mi në gjurosë flokët? Edhe ky profesori shkollës më thirri sot, më tha Liza nuk po mëson, më tha nuk po mëson as me të kaftat, as me të kuqet. Bile tha me të kuqet ka ikë pi shkollës, a ke ikë pi shkollës, a? U, me kënë tonë. Fajtja kësaj punë me kënë tonë. Shkova une se ju pas ki konë familje e prejshet, e ne zotë ju ndimoftë. Përsa ka që ka thash? Katunari, Kolomojt. I pengon shkollim i hershëm. Sa jem të e që qikën shkolla? Po, re, bre, babe, re, mos ja fot kotëve ti ma. Mos, ku i thuti mos ja fot kotë? Ma përson mi thonë mos ja fot kotë, a? Falë, këm falë, atë më falë. O, falë, babi, më vohë kuku. O, e këm tu qikën, o, mami, tu ka qikën. Kur si këm bërti më falë, atë të të qesë një kafe. Të qesë një kafe, zbërtat, kur, mo, kur nuk zbërtat. E pin pa sheqer, apo një lukë sheqer. Që të qëtë, babi, sheqerin i vetë të qesë. Pa shazon, kuku, më falë, më falë, kuku i bërti të qikës. Ku e gjë e zvja? Piu. Që t'ja dhe gjyshës një? Po, mërë gjyshë. A e bone pranim dërzimin, a nuk e bone? E bone. Po kështë ka në cala i preshët, kështë ka me fele burnoja nuk kështë patë be. Po që t'boj, bëgji baba, se ku m'ngejë, shtaj vesh të dana pi gruës. Daju be? Daju. Po e du, be, agji baba, s'o bash qa qkullaj, daju. E, halis t'calla i preshet kishe kanë, e, qfar zemre duhet kese njeri ta mare, t'callë që ne vogël të të mush të lënë në qerdhe. Qka të se ne marveshtë? Qka të thashtë se ne marveshtë? A, ku shkojnë, këta, ku shkojnë? Si ku shkojnë? Qkoj ta marë, t'callë që në qerdhe, qkoj ta marë? Po se ne merë nuk ta apën. E, mos o mërzit taj, se une i korruptoj ato muatrët taj, e ne ma. U ata i shkrojmë prindrit, veç une e në Liza mund të marim ato. E, pa tjerë qëllat këmë. Ki e afat një sahat. Qëko është të marrësht të autës në qerdhe, të bje shpaj. Për ndreshe, me mu, i lajtë dorët. A more vesht? Mora thoj. Hajde për të bëj. Unë 300 vjetë i kom bo, e jo më adaptu me realitet të ri. Këti i pi pengon me që qikën kopsht. Puç në malkoj zoti me këtë njeri. Qika jam është ajo i gjyshe, heç gajle mos e ki. Duemi me gjetë rrugët për bashkët, duemi me pas mirë kuptim ka rruka veritës. Kuku e këputën rrymën? A, nuk e kem pagua? Po që tre muaj nuk u pagu. O, kuku, o, babë,
Qumre, që shkon hymi atu e kemi atë tipin e kecit, që shko thuj e kemi që djali me pagu rrimën. Po na, s'kem që djali, s'kem djali me pagu rrimën, na. O, shko thuj që ashtu, o, bab, vëndu shka. Kishe, kishe. Kishe, kishe, po, po kishe, po. Këta të kecit, këta të rrimës, nuk kanë armë me veti, a ju? Jo, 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 jo. Dona kan, atë në mënët me makë put në i gisht, a nëj. A të ki nën tjerë, bab? Ha, po, dhe kom bal gisht, a ha. Oj, kuku qyqe. A kemi qira, ti ka jeme? Së të di që po këshyri që të... A qyrë. Shtu i pas mi dy. Ku dhe terë. Ku mund me pasë gjyshe? Po di, qërë që asaj? Pa! Po! Por të ka di e ka? Ha, e këpute, po? Urdhër e keme. Ja, urdhër e ki bëllë mirë, ja ke po, e këpute tybe. Hajde, a pepin një kafe. Ja, ja, ja s'kon ko. Pa, e une nuk të lëshoj pa kafe. Me di që tu ka të lëshën, une pa kafe nuk të lëshoj. Ja, ja, nuk të lëshoj. Nuk të posh, mitë. Posh, kënë ki gjolla dik, hajde pije kafën. Ma, ma, me zbo be, bur, ma. A, pa vjena, po, hajde, hajde veç, kujdes ka për shkel, se sona e këpë të rrymën. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, kur në? Që kjo është nona jemi? E kjo qika jemi? Qika jemi Liza, e që kjo është nona jemi? Shëpo të vlo emrin? Nureddin. Kjo është në Nureddini. Apo lodhen i gjalli jam? Jo, jo, jo. Ju si e ne? Mirë, mirë. Se më pifull, ani për veta je mira e lodhë. U lodhë, normal të lajtë putë rrimën edhe. Qika jam? Apo na e qëtë ka një kafe mua dhe nurës? E qysh me qitat kafe, o babë, kur s'ka rrimë? Apo shë? Nureddin, qëfar pasoja s'jel në një familje normale kur e këput rrymën që shë këput e ti veç hajt, tak. 450 euro borgjikene, u duf me pagu. Pa jo ti mire ki, mire ki Nureddin, inkasonti, qka e ki mirë, mire ki, po ku mi morë, ku mi morë. A pishe që ata libra që e ka nëretë dënjeq këtë banjes, e vet një banjes me izolim, libra që i ka, është që kjo e juna. Po e kini shtrejtu rrymën Nureddin, që ashtu ti kalzëm ty, bë në fersh që tu kalzë. Shmimet nuk i bëjone, nëjse, më përshkoj se kom punë. Ani Nureddin, ani Nureddin, veqi, po t'kallëzoj, këpo t'ja dhe këtë në tjerve sa dhe, ata i kanë urtë, që aty i kanë. Vesh jo, keni bërgjë në këtë blokën. Vesh në në këtë blokën, ani vesh njeve këpo t'naj, ku të nëzirë qatë orën tënë, këpo të si të sheshtu sheshit, këpo t'ja kom t'ket, këpo t'ja. Vesh pagune jo. Ani, veç këpo t'ti, hajt, ditën e mirë, e të posh familje, veç pagune jo. Oooo, selam aleikum. Si e? Mirë? Mirë, jo. Deni defekt e lbete? Jo, përbes qky që patëm. Arshia? Borgje. Hajde ditën e mirë. Ditën e mirë. E pon të shohën këto shërë litë se nuk kanë ditë centa në gjep t'i shof pak. Hajde në gjdet, gjevdet, ismet. Më zbajdin qamili pjesa e dytë. Apo vërjen diqka në banes këtu? Ska rrim? Surprise! Ej, une pashë se ska rrim, po dishe të pesë. Si a qonin këtë atmosferën me qirina, me kësisjende? Dorë ka e ljomës. Se në në akonë në dhe kë, super porë që kja. Ava, loj. Ajë, shojmë një film. Ja, s'pa s'ka rrimë, s'po bëj ka film një me amel shumë. Kështu, a pëtëqesim një sëni, pëtëqesim. Ja, s'ka rrimë, as për sëni kru. Në jam që në keq, ku kam bu puna. Mam, s'pa s'ka mas qa me bu, veç me bu, do buk pe bujmë. Ja, dhe për buk puda, s'ka rrimë, mëre. A, qesim një zhanë. Ju suësi. E, me kjenë tonë. Unë e kom pa tjetër, shkoj se së në raj parimë. Unë dhe shkoj në hotel. Hajde, kalof shimer, ju, zoti undi moft.
Katunari Kolomajt. Shko në hotel se i ka milionat. Sa është borxhi djali jam? 430 euro. Qika jam e mëskin, qka të kursime? Se jenë ti në Stockholm. Ty s'dve se... Se s'ka, se mi po, s'4 430 euro isha martu. E di më, që është ai shtosi, mi po, s'4 400 euro isha martu. E ta shonim rol kryesori shtosi. Qika jam e? Apo shko në nalt të kujshika i gbali e lypja 430 euro? Kur jo? Kur jo, m'bjen mare, ti e ki shoqë ato. Unë e përshkoj. A ti jep ty Silveri, gjalli jam 430 euro? Po, po m'jep Silveri 430 euro me një herë, vish duna me shlyja 780 m'ja që që ja ku morë mujnë e kalum. Nuk rjet pari. Ka haqia pare? Jo, unë nuk ja thëm. Ja, sënë. I thëmë benit, unë. Pu, i thëmë benit, beni i thotë. E ngonë ato ajë. Oh, hajde dhondrë, falë për dhondrën, dhondrë i të dira. A të dira ke dhondrë, a? Po. E pse, o ben? Pa më kërcënuj haqji, a shumë keqë. Po qyshmër e banes, është ftoft qyshmër e prune. Ku, far njëri poshtër. Në shëje. Himë. Falë që ka jeme, ku përblu që ka jeme. A ka dhe një defekt? Dhondër, borgjë është ka gjani farë defekti, dhondër. Si se keni pa gjujta. Të ne në të toë, mua t'i vakti kina zgjedhë këtë punë. Të ne i pa gjujmë në regullë dhe në skina kur farë problemi. Pa ju i kini erenët, dhondër, ju edhe dukat kini shumë, sa e dionë. Po dhe po se edhe ju jetërën këtë në këshpi, është mirë me dhonë pak kontribut për këtë banesë. Po farë kontributi be haqjiava ka pa gjujt sajer e strujen, ujtin, lomet, va ka pa gjujt me tongme, me t'paj, me pin a njën zhë. O mirë dhe mirë, po nuk është mirë mi përmenë. Po nuk o mërë mi përmenë, për taj vetë ma qitë kokën e groshe, se taj nejse ti përmenish. Mi qitë lafet me dona, ma pa nuk o mërë ti përmenish, ne nuk i përmenim të senet. Dhondër, shko thuaj haqjis në të paguaj veqet që këtë herë. Po, veç për to e di, thonë. Ta dish, a më njesër, se sot se një thamë se shumë nervus ishe. Ja, dhe ndër njesër, se deri njesër njeve në nëzihën buzët. A ku më haqia? Shkoj në hotel, tha. A, shkonej, valla shkon. Dhe ndër, shko, ngulli haqin, veç edhe që këtë herë, edhe usoas. E funi ta, a më ta dish se veç për to e bujko. Edhe masi e të shku, thuj, Antonit ju ka thyj gjomit telefonit iPhone-it, i vinë 200 euro. Dhe gjoni jam mëse të probre. Mire ko nona, mësja përmen, hish telefonin që ato 200 euro kapja. A, okej. Okay. Qo, buk, a vuduhet buk? A duj një buk? Mu me fara ma merra, si me fara merre. Oni, oni. Dhe mërë zhapin një dreqit. Zhapin të tove. Kam bishtin më t'ga. Dhe urej, shiu kur bie, se një herë më fiku, një zjarë, një zjarë dashurie. Haji baba. Fol. Lahesh, a? Natyrisht që lahem. E kom një muzakire me taj. Gjigi? Një muhabet du t'a bëjmë. Aaaa, muhabet, a? E, nuk ka pare për gjahilet, baba. Ka qëmë të bëku kemë pa, ato, ti vaqish sota për shkollat të publiko, privato, qërë dhe mra pa më fut, hajde, haqia pagu. E, nema ta ka veqe. Nema. Atë kështë kënë në në qo? Nuk i hapë më të farë, unë e lija në trikët e. Nauka? Nauka.
Po calca bëm dhe i me togji baba. Se njerë, njerë, ftof në baneje. E, dhe shkojsh t'i shrojsh lisës e në nukës pjak zojës, di thash dvejnë të unë e këta, e në t'va paguj strujën. Okay, po, be, shekulli 78, be, e, nuk kam pare t'a paguj strujën, zora gji! Po shërë, li, be, haji baba, i mërë t'i ke basria i puqit i nusë, këto jonë dërdha pjongë, mi lirë. Atër dhe u bëjsh selom lisës, e në nukës pjak, dvejnë të unë në hotel, tu thosh, haqia është në dhomën numër 101 dhe do t'i pres prej orës 12 dheri në orat 12.30. Në që fse bot orat 12.31, mos vin farë. A unë e të shkoj, ja? Fajtja taj, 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 oho, fajtja taj. Hec, hajt. Qa din, fmija, qa? Logikonomia. Shikus të ndëruar të debatit të vokt. Edhe e bleva këtë majbaqin e ri. E mora? E mora, po. Qa din, fmija, qa? Dorën zemrë, ja kemi harru një USB në kry. USB-ja ka qenë e jem, ja, personalit. Mos harrojmë, në këtë edicion speciale kemi pozitën dhe opozitën. Në gjumë. Logikonomia. Ma u që? Një dita, i kështë shalaujme. Vesh kërë do një keqap. Ne keqapi. Cili për juve këtë dhe ka thonë katedralën pak me këty një në nëmë? Krishtina ka shumë sheshe, do të bëjmë disco, qa, do të bëjmë tai chi. Qëka je tek në qëtë tai chi se për më vje keqe me për mene? Se si kretari i Prishtinës e njës ditën, ha? Shumë interesant. Da, abdes nuk merës, ka to e di si gjithë. Mis. Wow. Së përnë atë. Qa din, fëmija, qa o logikonomia. Bashka like. E, që të shonë tha, vëlla? Që, që ashtu tha, me shku në anë hotel. Po jo me me di që kur nuk kemi rrim, nuk i shkoj. Nuk i shkoj. O gjyshe, po duhet me nëzëjmë, o i dyqysh këtë banese, o mërdhenëm. Mam, që a thu me bu me pelet? Me pelet me bu. A dhe është shumë lirë peleti. A, ja, ajo pa isja këka shtrejt. Bëjlire që e zinë peletin, a, qa është ajo? Që që shumë është, bëjlire. E di shka njerëz, unë e po shkoj. A, nuk. Nuk që Beethoven i duqë kërë. Unë përpi thu Beethoven? Toj. Që shë pëtë thamë? Veq je buri Lizës, sa s'ta kisha qëko kryt me karik. E kuptoj shqetsimin të uaj. Tesh. Ka unë dalë. Gjyshe që vesho. Gjyshe që vesho? Po nuk i shkoj mërë në hotel ati ka të nari. Nuk i shkoj. Unë jam zoj. Emrin e kom zoj. Edhe kom jetu krejt jetën si zoj. Po nuk e biber vete në gjendje, mi shku ati katunari në hotel. Kur? Selam aleikum, haqe. Si e? Aleikum, selam. Shumë marjo. Në zete pas e këtu? Ha, po këtu e pagunjë strujnë oj inge. Më falni, me qëfar mund t'ju ndimoj në qëtet Muzbajdin Ismet Qamili, pjese e dytë? Kështo, Ju lutem, vazhdo një zoj. Në ka ndërprej rrime. O, po, isha dëshmitar vet e pash, atë ma ka për me si. Vazhdo një? Na nuk punojmë. Unë e me një pension të vogël. Aha. Antoni nuk punon. Po. As Liza nuk punon. Po na duhen do pare me pagu rrime. Dakord, ju lutem mbaroa me ju, më prit një koridor. Vazhdo. Okej. Urdhno, Luçka. Jo, po. A da e qësh ma o cauce në vogël në qerte? Po që e dhe a i ban mirë bre baba i haqis? Qerdhja është e haram.
bajmen pi haqiskët. Njo. Thon shpajon tre gra. Ka nanon, gjishen, stërgjishen. Mrapa. E ka një gjish, e ka emnin Meginën ton. Përveç Meginën ton e ka në një gjish tjetër që ka emnin në qëtet Musbedin Ismet Qamili pjesa e dytë. Pse qkuje mbesa jeme traja gjime 40 cal me turli ligaveca me turli palaf shamrenda? Ajo e ka gjyshin e ka milioner, më ka jetën e sigurame e ka. Se socializohet që ashtu ma shpejt beba, o baba haqe. Qëllo baba haqe. Këto janë palavrat e organizatave i jo fitim pruse, orse si quen i jo qeveritare. I bën këthiri nuk ka shku asë në kopsht, asë në qerdhë. E buhurera, asë në kopsht, asë në qerdhë. Shej Albani jonë, gjës me prarë dhe për shqiptare. Edhaj nuk ka shku asë në kopsht, asë në qerdhë, asë kërkundi. A më janë socializao për mrekulli, janë socializao. Pse të duhet shkuje mbesa jeme në qerdhe? Të pat gjyshin multimilioner. Ha? O bo, nuk e qaj ma. Kërkim falja pranohat. Nuk të kërkova falje. E, po shtaj të kërkojsh falje si një vajz për Prishtine, nda një personi shumë të rëndësishëm, në qdet Musbedin Qamili. Pjesa dy. A të pëlqen rëngji? Po, bëla, shumë i mirë. Pëlqen, ha? Si më të pëlqen, e kaldoja gjithë se shkoj të mamën shku për marrë një meni arun? Jo, për më pëlqen. E qëtajne, kaldoja gjithë gjithë dhe thash? Më falë. Eee, du të adish njëse. Ne nuk falim, ne kërkojmë halalokin. Ma bën halal, o baba haqis. Halal e kje 900%. E në ngrau me një herë të shkujmë banejës. Shate ma hash pa ertin mu. Hajde, nëjsi. Baba. Bashka like. Rrymënën. Ja, struja. Hej, të qërë. Unë dëmarë disbuti, shtaj dhe ngrofi tamli, e në disbuti do sem pra atë e që kluk, që kluk. A do në taj. A të bujma shumë, a do në taj. Shua, shua. Kuku, a do një diska me pi o njës? E në shkan e nuk di. E në fukara e në intelektual. Nuk shkan kjo vlaj. Kote e bona për mbesën temen e për gjallin tem. Sa për këto gjahilat, halan qira dhe ishin. Roft në gjdet Musbedin Qamili, pjesë e dytë. E loqka gjizë. Pseve ka hundën kësho kjo, ha? Kom t'jo në to, o, bobaj haqis, krujt kënej e ka. Luqka, o, luqka haqis, luqka. U shperë t'i vogli haqis, u. A të spate nevoj me këthy bebe na nena, mujte edhe me kësyrëve. E di unë për të maje. Luqka vogli. Benë edhe unë për du sempre. Tom linë se në gjenjë. Frigorifer. Zhemra vogu që... E ka pi cao ca! A, me kënë tonë, me kënë Thank you.
Që këtë sen të kërkon, pi me kitë Anton kërkon. Ta bosh. Ha? Ta bosh me njerë. Puh, që farë malkimi, o zot. Me këtë njeri. O, zot i madhe, o. Oho. Filem batut, po dhe, o. Apo na bën ka një kafe, mu edhe në redimit. Nuk ka. Thaj, pak ma me zimë, sa gjej ka qivë sendet e kuptat. Më falde? Qështo, atëhere, ne nuk ka për më falje. Ne kërkojmë vetëm... Jo, ky serial mundsohet nga